Përshëndetje të gjithëve, mirë se vini në edicionin orës 15 këtu në Top Channel. Shohim zhvillimet kryesore të ditës. Arta Markur, zgjedhur krye prokurore përkohshme në një votim mes protestës dhe bombolave tymuese. Kuvendi nisi punën sot i rrethuar nga protestuesit e opozitës. Tensioni në sallën e kuvendit u shoqërua me përleshje fizike mes protestuesve dhe policisë, e cila i pengoi ata të hynin në oborin para kuvendit. Pas votimit në kuvend dhe protestës, partitë e opozitës njoftuan vendimin për nisjen e protestave në mbar vendin kundër qeverisë. Lulzim Basha tha se nis puna që tani dhe në javët e para të janarit do organizohet protesta e madhe popullore kundër qeverisë. Kryeministri Rama tha se zgjedhja e prokurores ishte legjitime. Gjykata e apelit la në burg Naser Seitin, njohur si financieri i grupit Habilajve. Italia kërkoi ekstradimin e tij dhe ka sjellë në Shqipëri dosjen e ekstradimit, por Seita i hetohet edhe nga krimet e rënda në të njëjtën çështje me ish-ministrin Sajmir Tahiri, ndaj ekstradimi duket i pamundur. Avokati i Seita i tha Top Channel se klienti i tij dëshiron të ekstradohet sepse ka më shumë besim te drejtësia italiane. Arta Marku është zgjedhur krye prokurore e përkohshme në një votim mes protestës dhe tymit. Kuvendi nisi punën sot i rrethuar nga protestuesit e opozitës. Tensioni në sallën e kuvendit u shoqërua me përleshje fizike mes protestuesve dhe policisë, e cila i pengoi ata të hynin në oborin para kuvendit. Opozita pas mbarimit të seancës së kuvendit dhe përfundimit të protestës, ne do të lidhemi me gazetaren Merita Hakla, e cila ndodhet pranë selisë së Partisë Demokratike. Përshëndetje Merita. Gjenta, përshëndetje. A ka një vendim nga ana e Partisë Demokratike tashmë? Ka përfunduar mbledhja e krerëve të opozitës dhe më pas ajo e grupit parlamentar dhe vendimi pas kësaj mbledhje ishte pikërisht mbajtja e një proteste të madhe në fillim të janarit dhe po në janar do të vendoset se cila do të jetë marrëdhënia e opozitës me parlamentin. Kjo ishte edhe deklarata që bëri kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha me njëherë pas përfundimit të kësaj mbledhjeje. Vendimi unanim i opozitës parlamentare është nisja që sot e përgatitjes për një protest të madhe popullore dhe kombëtare në javët e para të janarit dhe nisjen e një vale protestash, ndërkohë që me parlamentin e delegjitimuar dhe ilegjitim ne do të marrim të gjitha veprimet politike në interesin më të mirë të Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Kuptoni djegjen e mandateve, një propozim që ka ardhur nga zoti Berisha. Ne do të marrim vendimin më të mirë në interes të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Një gjë është të qartë, parlamenti i dal nga vota e blerë edhe e vjedhur e 25 qershorit, sot u delegjitimua plotësisht. Merita, para kësaj mbledhje kishte edhe një deklaratë kryeministrit Rama. Po me njëherë pas parlamentit, kryeministri Rama njoftoi daljen e tij për median në kryeministri, prej ku fajsoi opozitën dhe shprehu keqardhjen për ato çfarë ndodhi në seancën e sotme plenare që mbylli dhe fundin e sesionit. Ai falenderoi kryeprokurorin tashmë të larguar Adriatik Llalla dhe deklaroi se është i pari kryeprokuror që nuk është sulmuar nga mazhoranca, ndërkohë që renditi edhe kryeprokurorët e shkarkuar më herët. Ai e konsideroi zgjedhjen e Arta Markut si kryeprokurore të përkohshme legjitime. Le ta ndjekim kryeministrin. Zgjedhja e prokurorit përgjithshëm, prokurores së përgjithshme në mandat përkohshëm, me vetëm votat tona, ishte një zgjedhje plotësisht legjitime, kushtetuese, por nuk ishte zgjedhja e dëshiruar prej nesh apo prej meje personalisht. Ne dëshiruar një zgjedhje me mirë kuptim përmes dialogut me opozitën, sepse për ne nuk kishte rëndësi thjesht dhe vetëm të respektoj kushtetuta e ligji dhe të përmbushej ky detyrim i procesit të reformës në drejtësi, po ishte gjithashtu me rëndësi që këtë detyrim ta përmbushnin bashkërisht. Mirë, opozita zgjodhi rrugën e dëshpëruar të Baltës dhe të Tymit, duke arritur të akuzoj edhe vetë
ambasadorin e Shtetit Bashkuara për konflikt interesi në këtë çështje, si me demek i akuzuar për korrupsion nga tani më ish prokurori i përgjithshëm. Merita, i rikthehemi protestës. Para protestuesve që tentuan të hynë në kuvend, kanë folur disa deputetë, si dhe kryetari i Partisë Demokratike. Çfarë kanë thënë ata? Po, në fakt me njëherë, si që kemi parë edhe në salën e seancës plenare, por edhe me njëherë pas përfundimit të votimit dhe të betimit të kryeprokurores së përgjithshme, edhe zoti Basha, për te i diskutimeve të deputetëve që u angazhuan edhe në protest, zoti Basha komunikoi me mediat dhe më pas shkoi te protestuesit duke e quajtur këtë që ndodhi ditën e sotme një puç kushtetues. Le të ndjekim zotin Basha. Sot kemi një parlament i legjitim të dalë nga votat dhe parat e krimit dhe drogës. Kemi një kryeministër i legjitim peng të aferave të krimit, drogës dhe korrupsionit dhe një kryeprokuror i legjitim kukull në duar të krimit dhe drogës që ka një dhe vetëm një detyrë të shpëtoj Sajmir Tahirin, të shpëtoj Valgjush Dakon, të shpëtoj Hampinaj dhe Paninaj për shpëtuar në kurën e Edi Ramës, kryeministit më korruptuar dhe të kriminuar të Europës. Populli shqiptar dhe opozita shqiptare nuk do të tolerojnë, as nuk do të fanin se ky është fillimi i kryevritjes popullore. Me njëherë ka marrë fjalën edhe kryetarja e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhe, le të ndjekim dhe deklaratën e saj mes protestuesve. Zoti Tirana kërkoi një prokuror, jo për të fshehur dhe për të mbyllur dosjen e Sajmir Tahirit. Zoti Tirana kërkoi një prokuror për të garantuar veten e tij, familjarët e tij, të cilët janë përfshirë, jo vetëm në trafikun e drogës, por janë përfshirë në krime të tmerrshme kundër njerëzimit. Ka pasur dhe një propozim edhe nga ish kryeministri Berisha për opozitën, apo ja? Po, me njëherë pas përfundimit të seancës plenare, kryeministri deklaroi se opozita duhet të djegë mandatet dhe vetëm me protesta mund të kthehet në pushtet. Do të ndjekim tani deklaratën e ish kryeministrit Berisha. Në parlament me bandit, të cilët vend prita deputetëve, mund të ketë vetëm një gjuhë, djegjen solemne të mandateve. S'ka ndodhur kur, po s'ka ndodhur kur që deputetit të organizohet prit në parlament. Kur? Ishte pra Merita Haklaj, e cila ndoqi zhvillimet e ditës së sotme. Merita, të falenderoj. Ndërsa në salën e kuvendit votohej mes tymit dhe protestës, jashtë salës mbështetësit e opozitës janë përleshur me policin. Atje ishte gazetari Eni Ferhati dhe operatori Endri Kurti. Gjatë protestës së opozitës para selisë së parlamentit nuk munguan incidentet. Protestuesit u konfliktuan fizikisht disa herë me policin, e cila i pengonte të hynin në oborin e kuvendit. Ata arritën që të çajnë kordonet e para të uniformave blu, por më pas situatën në dorë e morën forcat speciale. Përveç shtymueseve, në drejtim të policisë u qëllua edhe me gur, shishe dhe shkopa, ndërsa disa efektiv mbetën të lënduar lehtë, por e lënduar mbeti edhe një grua protestuese. Të gjithë deputetet e mazhorancës dhe ministrat u futën në seancë nga hyrja e pasme e kuvendit për të shmangur përballjen me protestuesit, ndërsa rreth 1000 efektiv u angazhuan për menaxhimin e protestës. Në terren ishin të pranishëm edhe agjentë civil të cilët filmonin protestuesit problematik. Sipas burimeve nga policia, të gjithë personat që janë identifikuar, disa prej të cilëve u shoqëruan në komisariat, do të procedohen penalisht, ndërsa policia mblodhi si prova edhe sendet e hedhura në drejtim të tyre. Pas fjalës së deputetëve të opozitës dhe më pas edhe kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha, protestuesit u larguan. Ky është Top Channel.
Gjykata e apelit la në burg Naser Seiti, në njohur si financieri i grupit të Habilajve. Italia kërkon ekstradimin e tij dhe ka sjellë në Shqipëri dosjen e ekstradimit, por Seitaj hetohet edhe nga krimet e rënda në të njëjtën çështje me ish-ministrin Sajmir Tahiri, ndaj ekstradimit duket i pamundur. Avokati Seitaj i tha Top Channel se klienti i tij dëshiron të ekstradohet sepse ka më shumë besim tek drejtësia italiane. Gjykata e apelit në Tiranë la në fuqi arrestin me burg për Nezar Seitin deri në përfundim të procedurave për ekstradim drejt Italisë. Nezar Seiti, i njohur ndryshe si financieri i grupit të Abileve, që u godit në Itali disa javë më parë për trafik ndërkombëtar të narkotikëve, u arrestua në Shqipëri pak ditë pas publikimit të përgjimeve nga prokuroria e Katanjes për grupin e Abileve. Top Channel mësoi se autoritetet italiane kanë sjellë në Shqipëri dosjen e ekstradimit të Seitit, por përveç faktit që kërkohet nga autoritetet italiane, Prokuroria e Krimeve të Rënda po heton për të njëjtën çështje me ish-ministrin e Brendshëm Sajmir Tahiri. Ndaj Gjykata e Krimeve të Rënda ka caktuar edhe ajo një mas arrest me burg ndaj Nezar Seitit, që do të thotë që edhe nëse Gjykata e Tiranës vendos për ekstradimin e Seitit drejt Italisë, ai nuk do të mund të ekstradohet pa u gjykuar më parë nga krimet e rënda në Shqipëri. Vetë Seiti ka pohuar në seancat e kaluara se dëshiron të ekstradohet drejt Italisë, por çfarë shtyn Seitin të kërkojë ekstradimin, kur veprat penale për të cilat akuzohet në Shqipëri dhe Itali parashikojnë të njëjtin dënim, duke filluar nga 10 vite burg. Sipas avokatit të Nezar Seitit, klienti i tij beson se në Itali do të ketë një proces më objektiv se sa në Shqipëri. Policia e Shkodrës shpalli në kërkim një të dënuar si autorin e dyshuar të atentatit ku mbeti i vrarë një 32 vjeçar në fshatin Stom Golem. 27 vjeçari Artan Koçeku ishte me leje nga burgu i Peqinit ku vuante dënimin për një vjedhje, në kohën që dyshohet të ketë kryer vrasjen për shkak të një borxhi që ai kishte Angelin Shkambit. Ata janë takuar në varrezat e fshatit Stom Golem, ku autori dyshuar i ka qelluar me pistolet viktimës që ndodhej brenda në makinën e tij. Edhe viktima ishte arrestuar pak kohë më parë për kultivim hashashi. Ndaj tij ishte marrë masa arrest shtëpie. Reshjet e dëborës dhe temperaturat e ulta kanë prekur zonat e larta dhe në Verilindje dhe në Juglindje ka probleme me disa rrugë rurale. Ulja e temperaturave deri në -7 gradë është shoqëruar me reshje dëbore dhe ngrica në rrugë në Bulqiz. Si pasojë, përgjatë aksit nacional Bulqiz-Peshkopi janë krijuar ngrica. Probleme ka patur edhe në aksin rrugor Qafe-Buallit-Kras dhe Qafe-Buallit zona D. Ndërkohë trashësia e dëborës në qytet ka shkuar 5 cm, ndërsa në zonat e thella si Ostren, Martanesh, Trebisht, Zerqan, Shupenz dhe Fushbullqiz, trashësia e dëborës ka shkuar nga 15 deri në 20 cm. Policia u kërkon drejtuesve të automjeteve përdorimin e zinxhirëve në segmentet me ngric. Kuksi është përfshirë në rreshje të dendura dëbore gjatë të hënës në orët e para të mëngjesit. Në lartësitë mbi 500 metër, trashësia e dëborës shkon deri në 20 cm. Të gjitha rrugët janë të kalueshme, por policia këshillon marrjen e masave nga drejtuesit e automjeteve. Rreshje ka patur edhe në juglindje të vendit, por nuk raportohen probleme. Plot 1 miliard lekë shpenzuan për të vendosur sinjalistikën në rrugën Elbasan-Librazh dhe në disa akse të tjera, por pas një viti, sinjalistika nuk është e plot ndërsa aksidentet vijojnë. 9 aksidente rrugore janë shënuar vetëm këtë fundjavë në qarkun e Elbasanit, 2 prej të cilave me pasojë vdekjen. Aksi më problematik mbetet ai Elbasan-Librazh pikërisht në zonën ku ne ndodhemi, është zona e Labinotit Fush, një zonë tërësisht e banuar përgjatë këtij aksi rrugor. Në këtë zonë nuk bëhet fjalë për sinjalistik, edhe pse vetëm një vit më parë qeveria shqiptare shpenzoi 1 miliard lekë për sinjalistikën prej Kapshticës dhe deri në Rogozhin, sinjalistikë e cila duket se nuk është reflektuar pikërisht në disa pjesë problematike siç është kjo zonë, ndërkohë që për mbi kalime apo nën kalime as që bëhet fjalë. Problemi më i madh në këtë aks rrugor janë 2 shkollat që ndodhen përgjatë rrugës. Prindërve çdo ditë duhet të shoqërojnë fëmijët për shkak të rrezikut. Duhet një mbikalim ose në kalim që mund të bëjë shteti është tepër rrezikshëm, po nuk pat prindri apo dikush tjetër shoqërues fëmijëve, tu ka qenë shkak i aksidit. Po kjo është shumë e rrezikshme. Këtu dhe aty më tan 2 krahat. Pak bëjmë mikalim, ndër kalim. Ata s'po bëjnë asgjë fare. Përveç sinjalistikës që në këtë zonë thuajse mungon totalisht, problem paraqet edhe mungesa e ndriçimit. Viktimat e aksidenteve kryesisht kanë qenë këmbësor, të cilët drejtuesit e mjeteve nuk kanë mundur të shquajnë që në largësi dhe jo rrallë pasojat kanë qenë fatale.
Më 31 janar përfundon afati për amnestinë me mjeteve të vjetra që nuk kanë paguar detyrimet. Ishin të paktën 100.000 mjete me detyrime, por vetëm 10% e pronarëve të tyre e kanë shfrytzuar lehtësinë e dhënë. Më 31 dhjetor skadon afati i faljes së taksave të papaguara për automjetet. Në fillim të amnistisë në maj të 2017 rezultonin rreth 100.000 mjete debitore, pasi për 10 vite nuk kishin kryer asnjë veprim financiar apo kontroll teknik. Nga të dhënat e Drejtorisë së Transportit Rrugor deri në nëntor të 2017, rezulton se nga falja kanë përfituar afërsisht 10% e subjekteve. Më konkretisht janë regjistruar mbi 11.300 automjete, kurse janë falur kamatvonesat për 1.076 mjete. Vlera e taksave që propozoi të fshihej me këtë ligj pas regjistrimit të mjeteve ishte 5.3 miliard lek, ndërkohë deri në nëntor borxhi i falur është afro 20% ose rreth 1 miliard lek. Subjektet që duan të mbajnë mjetin në qarkullim u fshihen detyrimet tatimore për periudhat dhjetor 2010 e më parë, me kusht që të paguajnë detyrimet për periudhën janar 2011 në vijim. Falen po ashtu kamatvonesat për mospagesën e taksave për vitet 2011-2014, të cilat fshihen me kushtin e pagesës së detyrimeve të plota. Nëse debitorët nuk paraqiten, çregjistrohen të gjitha mjetet për të cilat nuk është kryer asnjë veprim pas periudhës 31 dhjetor 2011. Pjesa tjetër e subjekteve do të ngelet me borxhe ndaj fiskut. Instat tregon se eksportet janë me rritje dhe vetëm në 11 muaj janë të paktën 225 milion euro më shumë se një vit më parë. Në total, eksportet kanë shkuar në 1.88 miliard euro. Instituti i Statistikave raportoi se eksportet u rritën me 225 milion euro për 11 mujorin e këtij viti krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Sipas Instat, për periudhën janar-nëntor, kompanitë shqiptare eksportuan jashtë 1.88 miliard euro mallra, nga 1.65 miliard euro që ishte shifra për janar-nëntorin e vitit të kaluar. Të dhënat e detajuara tregojnë se rritja e eksporteve është ndikuar kryesisht nga 3 grupe, që janë materialet e ndërtimit, industria e fasonit dhe artikujt bujqësor, ndërkohë që eksportet e mineraleve dhe energjisë kanë shënuar rënje krahasuar me vjet. Eksportet shqiptare shënuan rënje gjatë 2 viteve të shkuara si pasojë e uljes së çmimit të naftës dhe mineraleve. Ndonse gjatë këtij viti rënja është rekuperuar, Shqipëria mbetet sërish vendi që eksporton më pak në rajon, një tregues që dëshmon konkurrueshmërinë e ulët të ekonomisë. Në një raport të publikuar vetëm pak ditë më parë, Fondi Monetar Ndërkombëtar vëren se arsyet pse Shqipëria ka eksportet më të ulta në rajon janë korrupsioni i lartë, institucionet dhe infrastruktura e dobët, kompleksiteti i sistemit tatimor si dhe vështirësitë e kompanive për të patur akses në financim. Sipas FMN, këta faktor pengojnë ekonominë që të bëhet më konkurruese, duke frenuar eksportet dhe rritjen e kompanive. Bashkia e Tiranës ka përgatitur 15 tregje në të cilat rekomandon qytetarët e Tiranës të shfrytëzojnë për blerjet e fundvitit. Traditën për të blerë sa më shumë produkte, për të pasur plot truezë në ditë festash, e shfrytëzojnë po aq tregtarët të cilët abuzojnë me rritjen e çmimeve në prag të tyre. Por për të shmangur këto abuzime, Bashkia e Tiranës sugjeron për blerje 15 tregjet e saj, pasi janë gjetur mekanizma për të frenuar rritjen e çmimeve, duke nxjerrë specialistët e Agjencisë së Konsumatorëve që tani në përtregje. Ne kërkojmë që ata të njoftojmë të numri gjelbër i bashkisë. Në rastet kur specialistët tanë vënë re një tendencë të rritjes së çmimit të produkteve të shportës sipas çmimeve të Instatit, ne ja dërgojmë materialet autoriteteve hetimore, të cilat kanë për detyrë ta ndjekin më afër çështjen dhe mund të shkojnë deri në bllokim të mallit. Për të pasur siguri sa më të lartë, edhe për mishin, që është produkti që konsumohet më shumë nga qytetarët, Bashkia sugjeron që të kujdesen për të konsumuar atë që therret në thertoren e bashkisë në Vaçar. Lidhur me blerjen dhe konsumin e mishit të sigurt, hallkes së cilës është edhe çelja e thertores publike në Vaçar. Çka do thotë që ne ftojmë të gjithë qytetarët që në të gjitha dyqanet e mishit tani e tutje ta kërkojnë mishin me vulën e veterinerëve të thertores së Vaçarit. Çka do thotë që atje mishi nënshtrohet një procesi therje të sigurt, maturimi dhe transporti të saktë në mënyrë që në tavolinet shqiptare tashmë mishi të mos jetë i dëmtuar apo nga procesi therjes, por të jetë brenda standardeve dhe kushteve normale. Për të tretin vit radhazi, Bashkia e Tiranës hap në datën 22 edhe tregun e gjelave të detit në Baldushk, zonë e cila njihet për mirëritjen e tyre.
Gani Dresha i Aleancës për Admërinë e Kosovës festoi fitore në komunën e Istogut e përgjatë gjithë ditës në mediat kosovare u lakua emri i tij si fitues i zgjedhjeve të ripërsëritura për shkak të disa parregullsive. Por odisea e një votimi të përsëritur 3 herë në bastionin e vjetër të LDK-s nuk ishte e thënë të përfundonte këtu. Formularët e fundit të publikuar të hënën tregojnë se ka pasur gabime gjatë numërimit në 5 qendra votimi, e kjo përmbysi rezultatin në favor të kandidatit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Haki Rugova. Ai duket të jetë në avantazh me 75 vota më shumë. Ky është numri i votave të rregullta, ndërsa ai përfundimtar do të bëhet publik pasi të numërohen edhe votat me post dhe votat me kusht, numri i të cilave është 510. Përcaktimi i partisë fituese në këtë zonë do të nxjerrë edhe forcën politike që siguroi më shumë komuna në tërësi në zgjedhjet e Kosovës. Aleksandar Vučić mbërrin sot për një vizitë 3 ditore në Moskë, ku do të takohet me shefin e Kremlinit Vladimir Putin, e së bashku do të marrin pjesë në ceremoninë e nënshkrimit të disa marrëveshjeve bilaterale, siç njoftojnë mediat serbe, pa sqaruar se për çfarë marrëveshjesh bëhet fjalë. Kreu i shtetit serb do të dorëzojë në kryeqytetin rus medalje mirënjohje për ish ambasadorin e Rusisë në OKB Vitali Çurkin, i cili ishte kthyer sipas tij në zërin e Beogradit për Kosovën në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit. Vučić i shoqëruar në këtë vizitë nga ministri i jashtëm Ivica Dačić dhe ai i mbrojtjes Aleksandar Vulin do të zhvillojë edhe një sër aktivitetesh të tjera, qëllimi i të cilave është rritja e bashkëpunimit mes dy vendeve. Hetimet për ndërhyrjen ruse në zgjedhjet amerikane kanë krijuar tension mes presidentit dhe prokurorit të përgjithshëm amerikan. Megjithatë, shtëpia e bardhë mohoi zërat se po përgatit shkarkimin e Robert Mueller. Donald Trump i mohoi raportet se po planifikon shkarkimin e prokurorit të posaçëm Robert Mueller, njeriu i vendosur në krye të hetimit mbi përfshirjen e supozuar të Rusisë në presidencialet e 2016-s. Tensionet janë shtuar ndjeshëm mes shtëpisë së bardhë dhe ekipit hetimor të Muellerit. Të shtunën, avokati i grupit të tranzicionit presidencial që ndihmoi në kalimin e Trumpit në shtëpinë e bardhë pas zgjedhjeve, u shpreh se ky ekip ka siguruar në mënyrë të paligjshme me mira emaile e materiale private. Duke u përgjigjur pyetjeve mbi sherrin ligjor, Trump tha se gjërat nuk duken as pak mirë dhe se njerëzit e tij janë shumë të zemëruar. Kritikat e përshkallëzuara ndaj Muellerit kanë shtyrë disa ligjvënës demokratë të shprehin hapur shqetësimin e tyre se antarët republikanë të Komitetit të Inteligjencës në dhomën e përfaqësuesve duan ta mbyllin hetimin që përfshin disa ish bashkëpunëtor të ngushtë të fushatës së Trumpit. Vetë prokurori i posaçëm amerikan mbrojti ligjshmërinë e grumbullimit të emaileve, edhe pse zyrtarët e administratës u vunë në diani vetëm javën e kaluar se një agjenci qeveritare kishte dorëzuar korrespondencën përpara disa muajsh. Emailet vinin nga kompjuterat e 13 zyrtarëve të lartë të ekipit të tranzicionit dhe mbuloi një periudhë nga koha kur Trump u zgjodh në fillim të nëntorit 2016 e deri kur mori detyrën më 20 janar 2017. Çfarë ndodh në një aeroport kur ndërpritet energjia elektrike, pasagerë të bllokuar në errësirë dhe 10 fluturime të devijuara në ajër? Kjo ka ndodhur në Atlanta, në një prej aeroporteve më të mëdha të botës ku razjan në centralin elektrik. Mirave u prekën nga mbyllja e pjesëshme e aeroportit më të ngarkuar të globit, Hartsfield-Jackson, në Atlanta të Shteteve të Bashkuara si pasojë e një blackouti. Drejtuesve të këtij aeroporti u duhet të menaxhojnë çdo ditë rreth 2500 fluturime dhe mbi 250.000 pasagerë. Energjia elektrike tashmë është rikthyer, por 1000 fluturime u anulluan dhe me qindra të tjerë u shtyn. Një sër avionësh që duhet të mbërrinin nga aeroporte të tjera u devijuan gjithashtu ose vonuan ngritjen e ajër nga vendi i tyre i nisjes. Georgia Power, kompania që furnizon aeroportin me energji elektrike, beson se shkaki i incidentit është zjarri i shpërthyer në një centralë të nëndeshëm elektrik. Zyrtarët kanë bindjen se flakët e nisura në sistemin elektrik dëmtuan kablot duke sjellë në fund dhe ngërçin paralizues. Kryebashkiaku i Atlantës deklaroi se shkaqet e zjarrit janë tashmë në hetim dhe i kërkojnë ndjes mira personave të cënuar nga ky episod, si pasojë të cilit një sër linjash të mëdha ajrore përfshir United, Southwest dhe American Airlines i pezulluan krejtësisht lëvizjet e tyre të dielën. Një pjesë e mirë e pasagerëve mbetën në errësirë për një kohë të gjatë, e disa thonë se kanë qëndruar në bordin e avionëve për plot 6 orë. Rreth 30.000 udhëtar u prekën në total nga mbyllja e aeroportit.
2 pilotë amerikanë tregojnë publikisht eksperiencën e tyre në vëzhgimin e objekteve fluturuese të pa identifikuar në oqeanin paqësor. Pasi Pentagoni bëri publik programin e tij miliona dollarësh për kërkimin e objekteve misterioze, 2 pilotë amerikanë vendosën të bëjnë përpara dhe të rrëfejnë eksperiencën e tyre të çuditshme të mbi 1 dekadë më parë, kur gjatë një fluturimi rutin mbi oqeanin paqësor, ndeshën në disa objekte misterioze, të cilat u larguan me një shpejtësi që 2 pjesëtarët e forcave ajrore nuk e kishin parë kurrë ndonjëherë. Ngjarja ndodhi në 2004. David Fravor dhe Jim Slate kanë qenë duke fluturuar mbi brigjet e San Diegos me avionët e tyre FA-18F Super Hornets, gjithçka po shkonte normalisht, deri në momentin kur objektet e çuditshme ju shfaqën përpara syve duke qëndruar në ajër. Pastaj papritur lëvizën me shpejtësi marramënse drejt detit, ku ndaluan përsëri dhe ndenjën pezull. Fravor arriti ta shohë njërin prej tyre. Ishte në ngjyrë të bardhë të shndritshme, rreth 12 metra i gjatë dhe në formë ovale, kujton ai. Sipas pilotit, mjeti fluturues hidhej në mënyrë të hallakatur, por nuk lëvizte në një drejtim të caktuar. Flavor ishte përpjekur t'i afrohej për ta parë më mirë. Në fillim tregon ai objekti bëri të njëjtën gjë dhe për një çast u duk se po fluturonim drejt njëri tjetrit. Pastaj kur unë ktheva avionin drejt tij, papritur u largua me një shpejtësi të pabesueshme. Kolegët e tij nisën ta vënë në lojë kur mësuan për episodin e rrallë, ndërsa eprorët zgjodhen të mos hetonin më tej mbi ngjarjen. Të shtunën Departamenti Amerikan i Mbrojtjes e pranoi më në fund ekzistencën e programit të tij të fshehtë timor të UFO-ve, pasi zyrtarët atij sqaruan se vëmendja tani është spostuar në prioritete të tjera. Një foto i kushtoi shumë më të bukurës Irakut. Nga objekta adhurimi, ajo po kërcënohet çdo ditë për një selfie me Miss Izraelin. Gati një muaj më parë, Sara Idan ishte e veshur me një fustan të zbukuruar me gur Swarovski, duke përfaqësuar Irakun në konkursin e bukurisë Miss Universe. Ajo që e hera e parë në 45 vjet që vendi i saj merrte pjesë në një event të tillë. Isha në qellin e 7 rrëfen Sara, por gjithçka ndryshoi papritur për shkak të një selfie. 27 vjeçaria shkrepi një foto me Miss Izraelin Adar Gandelsman përpara konkursit dhe i bashkangjiti mesazhin: paqe dhe dashuri nga Miss Iraku dhe Miss Izraeli. Reagimi nuk ishte ai që priste. 6 ditë përpara eventit, organizatorët e Miss Irakut i kërkuan ta zhdukte foton nga faqja e saj, ose do t'i hiqej titulli. Të tjerë kërcënuan me jetë. Sara, e cila ka nënshtetësi irakiane dhe amerikane, i telefonoi menjëherë familjarëve në Bagdad për t'i kërkuar të bëjnë kujdes. Vajza mori dhe kërcënime online për faktin se kishte dalë me rrobe banje në njërin prej raundeve eliminuese. Efektin më të madh megjithatë e pati selfie me Miss Izraelin. Idan nuk e hoqi foton, ama një ditë pas postimit u detyrua të shpjegonte se nuk e mbështet qeverinë izraelite ose politikat e saj në lindjen e mesme dhe i kërkoi ndjes të gjithë atyre që menduan se ky ishte një sulm ndaj kauzës palestineze. Sot 27 vjeçaria vazhdon të marrë kërcënime me vdekje në mediat sociale. Pavarësisht të gjithave, ajo po përpiqet të fokusohet te karriera e vet, por as qeveria irakiane dhe as organizata përgjegjëse e Miss Irakut nuk i ofrojnë mbështetje. Në ditët ndërkombëtare të emigrimit është hapur një ekspozit në të cilën kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erion Veliaj, tha se shumë prej atyre që emigruan po e përfaqësojnë më së miri Shqipërinë. Unë jam shqiptar, kështu është quajtur ekspozita e çelur në Tiranë në ditën ndërkombëtare të emigrimit. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj, i pranishëm në ceremoninë e hapjes, shprehu mirënjohjen për emigrantët që sipas tij e përfaqësojnë denjësisht Shqipërinë. Sot jemi në një situatë ku gjithë ky është një aset. Unë vetë jam produkt këtij fenomeni, këtij procesi. Unë nuk besoj personalisht tek turbopatriotizmi që ose mirë me që shqiptar do thotë vetëm të punojmë këtu. Unë besoj se cili për nesh, sidomos me një shërbim diplomatik modest të një vendi të vogël, e ka fuqinë të jetë një ambasador dhe të jetë një përfaqësues shumë i denjë i Shqipërisë. Veliaj e konsideroi të rëndësishëm rolin e emigrantëve edhe në thithjen e investimeve të huaja në Shqipëri. Ajo që më pëlqen që mbas samitit diasporës, një pjesë e madhe e antarëve dhe aktivistëve të diasporës janë kthyer jo vetëm në agent marketingu, por edhe në agent thithjesh investimeve të huaja. Kryetari i Bashkisë theksoi të drejtën e votës së emigrantëve për t'i dhënë atyre rëndësinë e duhur në vendimarrje për vendin e tyre. Sigurisht që kjo do një dakordsi dhe me opozitën, por besoj që pas 27 viteve që i kemi trajtuar emigrantët vetëm si aksioner ekonomik, ka ardhur koha që të lëmë njanë cicmicet politike dhe kur vjen puna tek vota e emigrantëve, të marrin vendimin e duhur edhe të japim drejtim kësaj historie.
As Sulejman Starova nuk mundi ta fus Partizanin brenda objektivave. Ai nuk i mbushi 6 javë si trajneri të kuqve, pasi dha dorëheqjen pas humbjes katastrofike 5-0 me luftëtarin e Gjirokastrës. Ekipin do e drejtoi përkohësisht zëvendës trajneri Klevis Dalipi. Humbja 5-0 e Partizanit ndaj luftëtarit në Gjirokastër dhe largimi i trajnerit Sulejman Starova tregon edhe një herë se situata brenda skuadrës nuk është as pak e qetë. Problemet e merkatos, të menaxhimit të grupit të italianëve të udhëhequr nga Moxhi, nxorën pa shumë probleme, dhe as Sulejman Starova i shndruar shpeshherë si komandar e shpëtimi, nuk arriti të çojë këtë herë misionin e tij deri në fund. Si për koincidencë përpara saj, humbjen e parë më të thellë Partizanit ja ka shkaktuar pikërisht luftëtari. Ishte viti 1979 kur skuadra Gjirokastrit e drejtuar në atë kohë nga Hito Hitaj e mundi skuadrën kryeqytetase me shifrat 4-0. Ky rezultat i pardjeshëm i djeshmi na ngacmoi për të kujtuar dhe ato rezultate të mira që ka arritur. Të mos gaboj në 79-ën, fitua mirë 4-0. Ekipi që unë drejtoi atëre, të vjetër, nëse do ta quajë kështu, të Braos, Kalluçit, Bonit, Seitit, Emerat, të gjithë atyre të tjerëve që kanë luajtur në atë periudhë. Ndërkohë që Partizani në ato vite u udhëhiqej nga Bekush Birçe, megjithatë në humbjen e fundit të ish skuadrës së tij Birçe sheme i keqardhë dorëzimin e Partizanit. Mua më duk diçka që shumë e ftohtë, gjëra të cilët golet kaloshin pa ndonjë konflikt, pa përpjekje maksimale. Partizani emrin e ka, po faktikisht për të prodhuar atë që themi ne lojën si emër nuk e ka. Dorëheqja e Starovës të lënë shije jo të mirë. I rikthehemi lajmit të parë, ambasada e Shteteve të Bashkuara sapo ka nxjerrë një deklaratë që po e lexojmë të plot. Ambasada dënon me forcë dhunën që ndodhi në protestën e sotme në Tiranë. Ne mbështesim të drejtën e qytetarëve për të protestuar paqësisht, por dëmtimi i pronës publike, hedhje granatave tymuese në parlament dhe dhuna nuk janë të pranueshme. Ne i bëjmë thirrje të gjitha partive që të tregojnë vetëpërmbajtje dhe të nxisin qetësi. Populli shqiptar nuk duhet të habitet që politikanët e tij po luftojnë njëri tjetrin. Kjo do të thotë se reforma në drejtësi më në fund po zbatohet. Komisionet e vettingut do të kenë së shpejti rezultatet e tyre të para. Prokurori i përgjithshëm që refuzonte të ndiqte penalisht politikan është i ikur. Së shpejti do të shohim krimin e Spakut dhe BKH-s, të cilat do të hetojnë dhe ndjekin penalisht zyrtar të korruptuar të nivelit të lartë. Qytetarët të shqiptar presin me padurim për drejtësi dhe politikanët kanë frikë. Përfundon deklarata e ambasadës amerikane. Ishte gjithçka për edicionin e orës 15 këtu në Top Channel. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë, mirupafshim.